Ushtria izraelite njoftoi të hënën se forcat e saj toksore kanë kryer një numër të kufizuar bastisjesh në rripin e Gazës gjatë natës, ndërkohë që kanë vazhduar sulmet ajrore ndaj objektivave ku sipas tyre militantët palestinez po grumbulloheshin në pritje të sulmit toksor të Izraelit që synon të shkatërrojë Hamasin. Sulmuan baza ushtarake dhe pika mbikëqyrje si pjesë e përgatitjes për fazat e tjera të luftës. Gjatë natës me tanke dhe këmbësori kemi kryer disa bastisje. Këto bastisje janë operacione për të eliminuar terroristët, u tha në deklaratë. Sipas zyrtarëve izraelit, ata po mbajnë rreth 1000 palestinezë të arrestuar dhe trupat pjesëtarëve të Hamasit. Të gjithë janë anëtarë të Hamasit që po i marrim në pyetje, që i kemi identifikuar dhe klasifikuar në kuadër të përpjekjeve tona zbulimit rreth pengjeve dhe të pagjeturve, deklaruan zyrtarët izraelit. Izraeli konfirmoi të hënën se 222 persona janë rrëmbyer nga Hamasi gjatë sulmit të 7 tetorit. Sulmet ndaj Gazës kanë lënë të shkatëruara lagje të shumta dhe militantët palestinezë kanë vazhduar të hedhin raketa në drejtim të Izraelit.